vende është i shtrirë Balfin Group aktualisht? Balfin Group është aktualisht në 9 vende dhe së shpeti në 7 orë do të jemi në vendin e 10. Është një kompani tashmë multinacionale. Në cilat vende jeni? Shqipëri, Maqedoni, Kosovë, Kroaci, Malezi, Bosnje, Austri, Holandë, Zvicër. Dhe vendi 10 kush do të jetë? Vendi 10 Amerika. Amerika. Po, tashmë jemi korporuar Balfin Amerikas dhe nga 7 orë do të jemi me aktivitet. Me se do merret Balfin Amerik? Balfin Amerik do merret me real estate, me ato që quajmë affordable houses, shumë shpejt do fillojnë projektet e para në 7 orë dhe do ndërtoni shtëpia në Amerikë? Do ndërtojmë shtëpia në Amerikë, po. I keni gjetur çdo gjë, domethënë terrenin, lejen? Po studiojmë, po aty janë lejet më të kollajshme në kuptimin e janë më të kollajshme lejet e ndërtimit në Amerikë se në Shqipëri? Po, në Amerika të paktën në gjykimin tim, me asa kemi studiuar, është nga vendet me mundësi të reale ose me qartësinë e madhe të biznesit aty ndërtohet kaq. E përcaktuar që prekohesh dhe fillon ndërtimi. Cili është Balfin ose cila degë Balfin ka qarkullimin më të madh të targëve? Natyrisht shitja me pakicë gjë më e madhe që ne kemi. Vazdojmë rritjen tonë në Bosnjë me shitje me pakicë, në Maltëzi rritemi shumë, në Maqedoni jemi në disa kategori të parë, në Kosovë jemi në disa kategori të parë, në Shqipëri po ashtu të parë. Pra shitja me pakicë është pjesa më e madhe e volumit për 860 milionë që ne bëjmë. Që ju keni. Ndërkohë cili është qarkullimi total i kompanisë? 860 milionë. 860 milionë i këtyre kompanive. Janë të ardhurat, kështu quhet. Po vlera e totale e kompanisë 1.4 miliardë, thënë? Janë asetet. Janë asetet. Pra ka metodologji të ndryshme, po janë asetet 1.4 miliardë.